A është vërtet që pejgamberi alayhis salam ka thënë që kush ka dy binjak është e bekuar nga Zoti? Jo, kjo nuk ekziston si hadith i pejgamberit alayhis salam. Çdo nën që Zoti i madh e bekon me pas fëmijë, alhamdulillah është mirë, ka mirësi dhe begati të Zotit, po që thuhet e bekuar nga Zoti ajo femër që ka binjak apo trenjak, po ajo që ka trenjak, nëse ajo me binjak është e bekuar, po me tre ose me katër, ajo i bie që të jetë kështu, krijesë jashtëtokësore. Kështu që janë budalliqe të cilat i përhapin njerëzit nga ignoranca dhe padia dhe që nuk kanë lidhje me fjalët e pejgamberit alayhi salatu wassalam.